Të gjitha të dhënat janë të shkruar në dy gjuhë sërbisht të shqip. Është kjo një nga faturat energjisë elektrike që ka nisur të shpërndahet të ajnëtë në veri të Kosovës. Fatura është lëshuar nga kompania Elektro Sever dhe në njërën prej tyre që ka siguruar Radio Evropa e Lirë, shihet se vlera e borxhit është fikse prej 21.60 euro. Por, për dallim nga kjo, në vendet që i ka vizituar televizioni duke gjeni në veri, banorët kanë thënë se ata akoma nuk kanë pranuar fatura. Ne. Elektro Severi kishte paralajmëruar se të njëjtën do të nisë më shpërndarjen e faturave në për 4 komunat, Mitrovicën e Veriut, Leposavić, Zveçanë, Zubim Potok. Dugagjini ka vizituar edhe fshatrat me shumicë shqiptare në këto komuna, por edhe këtu banorët kanë treguar prapa kamerës, se kanë dëgjuar nga mediat se sot do të filloj shpërndarja, por që atyre nuk u ka arritur faturat në shtëpi. Ndërsa Betim Osmani nga iniciativa qytetare Mitrovicës, thotë se institucionet duhet të angazhohen që shpërndarja faturave të bëhet në mënyrë të rregullt. Krijoj të ardhurat të mëdha për kompaninë, po do të krijoj edhe investime të mëdha për qytetarët. Domthonë këto duhet ta kuptojnë. Kryetari i Zveçanit Ilir Peci thot se banorët e komunës që a i u dheq, akoma nuk kanë pranuar fatura të rrymës. Ju, dhere, sot, ju, dhe më nësë të panur shqytor, kam në vëqonë të tektasër, nuk kam posh. Rëth procesit të shpëndarje së faturave, kompania sërbe Elektro Server ka hishtur. Televizioni ka tentuar të marrë një përgjigje nga përfaqësuesit e kompanisë Elektro Server, por të njëjtit, nuk kanë pranuar që të flasin për këtë çështje. Qytetarët e komunave veriore që nga viti 1999 nuk kanë paguar për rrymën e shpenzuar. Për gjatë viteve, borxhi i tyre është paguar nga qytetarët e komunave të tjera të Kosovës dhe që nga viti 2017 nga qeveria e Kosovës.